Nuk na intereson rezultati sa që ju të kënaqeni me njëri tjetrin. Rregull. Absolutisht nuk du të shoh shfaqje tipit gangster njani me tjetrin, dhe jeni direkt përjashtë dhe nuk, nuk hyni më në lojë. Respektoni kundërshtarin, respektoni shokun, fitoi më i mirë. Vazhdo. Puna me arbitrin asnjani llaf, e? Kapitena tu me mua, ha? Kapiteni tu. Bravo, bravo, Qel. Bravo, ajo, tashi. Kush janë një? Jeni një petë. Del zgjedhën një, topin apo? Hajde këte! Po gjë, po nuk afrohesh, hapesh se. Ha, duhen krah, duhen. Jurgen, o Jurgen, lëviz tu. Ule. Barami. Jurgen, lëviz. Bravo. Ah, ngatmoje. Ngatmoje, Juri. Asore! Ngatmoje se nuk del. Bravo Jona, bravo. Hajde, hajde, Teo. Profesor. Jo, jo, je portier. Hebe, hebe portier. Hebe portier. Mateo, do të nevojë atë nga të zona aty. Nuk pare të Ronaldo. Ë? Nuk pare të jashtë. Pas! Asore Deno! O Gjeri! Hajde! Joni! As... Hajde, Jur. Ule, iku Rajan! O Dioni! O Dion, më shpejt! Ha, ja. O Aron! O Sule, hape! Vetëm, vetë Sule, vetë! Pas, pas! Opa, vetë Deno, vetë, ngriu lart, vetë! Hapu Limani, të lumë! Hajde, Qeli, afrohesh! Bravo, Ajsi. Luj prap, luj prap! Çau. Ja qendra! Mateo, je lart. Hyri Deno! Bravo, merre korner. O Elio, ngriu Elio. Ja. O Dion, ngriu lart. O lart. Mateo, kape të vjetën, Mateo, ja mu ke para syve. O Elio, ke vini Elio. Bravo Raja, super. Asore. O Raja. Të lumë. Qeli afrohesh. Bravo nga topi. Bravo Dioni. Vetëm, vetëm, vetëm. Bravo, bravo Qeli. O Deno. Te çikur para o. E kemi topin, hapesh ta marrë, se jemi në gjuhë. Afro, o Graciano, Ajsti, Björk, mes, afro. Bravo Qele. Este nga ana tjetër. Shiko ku Shkoj, Graciano, shkoj mo. Ajsti. E mora, e mora, Xheni, Xheni, edhe pak. Një, dy, Bravo Aroni, super. dy Bjordi. Loj, loj. Bravo, O luaj, Xheni, luaj. ha, po, orientohemi. Ik, ik, Mateo, ik, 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 se ik. Krau portës, krau portës Aron. Jepi dorën shokut, jepi dorën. Super, hopa, jepi dorën. Topi këtu, jo me të marrë. Rej, e kryeson, mirë, bishko atje. Rej, hajde ke topi. Ik, Asti. Mateo. Asti, shko atje, shko. Ajsti, ik edhe ti atje, Ajsti. Ri vetëm Bjordi këtu. Dashje. Dash, kameraman. Dashje O Sule, Me zake edhe kam. o Raja, bashko. Bravo. Loj, loj. Hajde, të rritë, të rritë. Po Malise. Limani vetëm profe, vetëm. Rej, rej, rej. Bjordi me të parë. Vetëm Limani, nuk i del. Bravo. Bravo. Ajoj. Hajde Dion, ngriu Dioni. Hajde, Irvi, shumë mirë. Juri. Gjohan, trashe zërin se s'të ngjoj ai. Po si e djeg, të të marrë me... Po Sule. Po Sule. Ece këtu, mos fik atje mo profe. Hapu. Shpejt, shpejt. Ja, vendoset mirë. Aty rri, o Deno, ngriu lart, ngriu lart Deno. Po Sule, ja ku e ke Po tënë. Irvi, ja ku. gjuhet ti ke Bjork, ke Mateo. Aty rri, o Ule. Raja. Ha. Elio. Opa, moj, Aron. Shkoj. Hajde. Hajde Mateo, se e kap, e kap, e kap. Supi, supi, vini supi. Bravo, Jo, luaj, vetëm. edhe herë, qet. Shumë. Vetëm, vetëm. Opa, luaj. Hajde Jurgen. Joeli, më shpejt asore. Bravo Jur. Aroni. Mes rrugës e? Jurgen. Mos u kujto. Bra, një një lart. Edhe mirë. Ule. Bravo. Hajde, luaj jo. jo. Hajde, ja Graciano, ti ty. E kam bravo, ashtu. O Jurgen. Tu e tu, o Jurgen, ik tu. Ashtu. Joel. Joel, të mbruje. Bravo, çka ke nuk ka, pa pa. Bravo, mos u. Hapu, hapu pra. Mos u prap. Ja ku e ke. Bravo. Raja, vetëm prap. Marrje, marrje. Bravo, qof. Loj, loj. Shumë mirë. Vetëm, vetëm, o qele, vetëm, vetëm. Hyri, mo, hyri, o qele. Hyri vetëm. Rajan, Mos e Rajan. le kthehet. O sule. Përpara. Mos e lër, ashtu. Mos e lër. Hajde Mateo. Jo për herë, mos u fut për herë, mos u fut. Bravo! Sule, ishim në superioritet, o sule. Rajan. Hova. Kush afrohet mes? Kush afrohet? Ai që je larg. Do, Afrohet. aty djalë, aty, aty. Elio, Elio. O Elio, po bën çdo detyrë Joeli. Merë. Hajde. Jo, do, ato. Bravo, bravo, bravo. Prit. Hajde, hajde, afro. Aty nuk i ke pa, kaloj. Prit. Loj, loj. Loj, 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 loj. Arta. Shkoj, shkoj Rajan, shkoj, shkoj. Elio një, Elio një. Bravo. Ja, pa frik. Ik Deno, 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 ngriu. O Deno, me Deno. Rej. O Rajan, drejt krahun. Rajan. Ova rej. He bravo prap, Limani. Ktheu këtej. Ai stej. O Sule. Hajde. Elion, dal nga topi, Elion. O Aron, Aron, sa të ri që është. Ha, një dy. Vini para. Vini para, vetëm, vetëm. Avash, Aroni vetëm ngrihesh, vetëm, vetëm akoma. Ja Sula. Bravo, marrje. O Sule, o Sule. Të lum. O profe. Sule, hajde pak e më shumë. Jordi qetë se je. Bravo, Rajan. Vetëm, vetëm. Line, line! Një. Ka dhe libreze. Të ri që Deno. Shiko Elioni. Ku, jam sa, O Deno, ngriu mo. rapish, forti. Më lima mes rrugës, e? Shkoj, shkoj! Bravo, kthye. Ulje. Ja qelja! Bravo, marrje! Elion. Ule, shoku të Kështë pa. rrugë, se s'du të shumë, më besoj Loj, të loj Rajan, loj Rajan! 400. File sa e ke deri në qelme, se ti vjen kam zakonisht. Ova, afro ai sti, Gracia. E di. Hajde bëj foto dukës e Elbasanit. Hop, tos, hajde bëj foto federalës. Komplet. Duka e ki. Duka e Elbasanit, mund të duke. Po jo se e prene e bën me pantallona. Tat! Një! Opa, dit, dit çuna, dit o Dioni! Bravo, qeta, ti shiko ai sti këtu. Bëj foto çuna. Ama o Joeli. O Rajan, jepi dorë shokut, jepi dorë, s'ka gjë. As e merr ti. Ama o Joeli. A qeve- Larg, o Gianni. Po ike se është larg, hapo. Gracian, topi këtym. E bësh po ku duhet të hypi unë që të kap. Mateo, shko ti. Jorg, shko. O Elio. Ec mo shife. Graciano, mos të riq ma. Ti nuk je ta bërë, do Gracian. Hajde çuna, ti ke vija për një po. Hajde as. Hajde, ej. Hajde, s'ka, s'ka. Opa, Deno, Deno! Opa, Leon. Opa, ngriu Limani. Bravo! O Rajan. Për ti. Opa, Dion, më shpejt, Dioni! Ndroje, ndroje! A, sule, sule. Hyri, Deno! Bravo, Jeri. Loj, loj! O, sule. Hajde, bravo. O Raja, para topit, Raja. Halo. Elio! Ule, vetëm, vetëm Deno, vetëm! Ku jam unë? Filmoj kalamajt, ku të të fila të foto. Po jo Xheni, o Aroni, Aron. Vetëm, vetëm, mund të vetëm. Ja Sula, ja Sula. Marrje, marrje. Ja Aroni prap. Qe, hapi prap ke viza, hapi ke viza prap. Bravo Xheni. Super, bravo. I mirë lart. Aroni, marrë. Shumë mirë. Braja. La bit, bit që Marrje, Limani. Loj. Loj. Hajde, Aron, lere, lere Sule, mos i lo. Lere. Pse ti kujto sa hanga më? Ku jam tha më? Të të fili Mai kuce. Godite. Çu prap. Di ke vini, o Aroni, më ke vini bosh. Po Elio. Po qene, qene. Qene, jepi dorën, jepi dorën shoku, s'ka gjë, jepi dorën. se. Opa. Iku Elioni, iku Elioni! Elion! Po qene, jepi dorën, hajde ti me shtata. Juri, çeke. Nuk ka problem. Elion, o, ti, shumë mirë bani. Hajde, na vini ke Atje, Asle ma, ja. Po Mateo, hajde këtej, hajde këtej. kaloje. Jepi as. Po Elio. Bjork, po topi Bjork, mos hec ku, shiko Po top. qene, shumë bravo, qene. Vetëm. Hajde Mani. Pas! Qet. Po Elio, Elio! Amër pasi jo, do Elion. Shkurt, shkurt Deno. Mbylle. O Elion. Hajde këtej, jo Mateo, ik në ana tjetër. Lere, lere, ngriu Elio, ngriu Dion. Po Limon, po Limon, po Limon. Daj kundërshtarët. Bravo Ri. Po Mateo. Lere ta suare, qene. Het. Bravo, vazhdo. Pasore. Po ju gjem. Bravo, na përvendi, o Dioni, e bën pushim kemi një, Diono. Para, pa ai se ka kap topin, ti ikën para. Direkt. Bravo. Shumë mirë Irvi. Loj, loj, shkoj! Po Elio, vetëm, vetëm. Aha. Duj prap. Duj dhe herë. O Bjordi, nuk luhet kur vjen topi. Merr masën përpara. Luaj Irvit. Ova, Shkoj, shkoj shiko Ryan, këtej. griu Deno, griu Deno, griu. Irvi. Elio! Opa, Sule, Anasti. Sule. Tek, tek, tek. Bravo, hopa Leon. Aroni, vetëm ruje, ruje, Ik vet. ruje. Ma shpejt. Ku do hysh mes gjithëve? Ku? Ku? Ha? Ha? Ku do hysh mes Limani. gjithëve? Asore, asore dua. Po Joeli, ndihmojmë Joeli. Ha, plasti, merre. Ruje, O, ruje ju Dadi. eci, del. O, pasti, ha, ti dy. Po i ka fut gosti. Terdi. Tomi. Kishe dorën. Bravo. Bravo. E fare punën. Po Joel, Tomi, veta. Merre këtë topin. po Sule. Merre këtë. E mbaroi misionin ai, krosoj. Ik Irvi. Bjordi, ku të kyti, ti reri mbrapa fare. Ryan gati, Elio. Shumë mirë. Mateo krasojani. Elio. Asti. Pas shpejt veprime. Aron, Gracian. Po, Sule. mbrapa. Lëviz. Opa, vetëm ruje, vetëm ruje, se del, ruje. Nuk e kap, mos vrapo, nuk e kap, mos vrapo. Theu me apas, theu me apas. Ore, o. Me apas, hajde. Mushu me fryt. Au, Qetso, mushu me fryt. Po kjo. Po Leon, kapi kundër, kapi Dhe su ke piketa verdh, Dioni. Hy tek ai 13, Gracian, ashtu, ja. Ka një kundërshtar. Vetëm, vetëm fare se. Loj, loj sa topi lart, loj, loj mo, loj. Ule, ule. Hapo sul, hapo sul, do një me atë. Doli, doli, profe, doli, profe. Doli. Loj, e hedhëm aty, aty. Hajde, asore, asore. Dora Gelioni, Gelioni. Hajde, opa Jur. Një! O Elio! Shumi, vazhdo! Ke dy shok bosh! Bravo! O Elio! Shumë mirë, Elion, shumë mirë. Elio! Fund. O Elio! Çka kanë? Elion! Mirë, shumë mirë ide. Hajde. O Elio! Po vine një para! Dal. Bravo! Largoje, opa, vazhdo Eroni! Afro, hajde. Afro, pim pak, hajde. Hajde, hajde, afro pak, afro. Ti pak ujë, hajde se është vap. Puna është vap, hajde. Gjini pak ujë. Pas. Jare, dy re të mrapa. Hajde kuce! Po ku do ikësh o? Bravo Dioni! Qet, qet, s'ka që, mos u, mos u. Ja krau, edhe një herë Deno. O sul, po hapu përpara. Bravo, ja, Mateo! Del, del, mos u lot. Shumë mirë. Hajde, shumë e fortë, shumë mirë, hajde. Po ty. Hajde Bjoti, Rej edhe Eugeni, hajde shpejt. Shpejt. Hajde. Tiri pak presoj, tiri, presoj që sa mirë, ë? Tiri që presoj. Profesor. O Titi. Po kush ti çka? Jo, jo, drim, drim. Hajde. Po, Shula. Vazhdo. Hajde, mbyll o Dioni, spostohesh ke porta. Jo, jo. Anesio. Ja, Deno. Bravo, s'ka gjë. S'ka gjë, s'ka gjë, mirë është. Aro, spostohemi. Oraja. Gjithë mirë, ha? Dioni, ja ku e ke thënë, Dioni. Bravo. Loj. Ule, ule Sule, me Rajan. Iku Rajan, nise. Bravo, edhe. herë. Joeli, një, një. Opa, iku, iku, iku. Vetëm, vetëm, ja Deno. O Sule. O Qele, po ik mo. Ja Deno, ja Deno, dhe spostoje. Jashtë, jashtë! O Sule, Sule, a, aty, aty rri. Aty rri, o Deno, aty rri. Elio topi parë, Elio. Bravo Elio. Koordinohesh. Doj, doj mo. Nice, Mateo. Vetëm, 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 vetëm. Rabi, bili mirë, sëra vazhdo lojë. Aha. Dora, dora. Pse, pse u ktheve Ja, Limani? erdhi topi. Vetëm, vetëm. Mateo, Mateo. Pa të prona. Ja ku e ke, ja Deno. Maj kuce. Luj, luj prap. Iku Sula. Ec, Gacian, luj. Bravo. Të lum. Mos u, mos u. Ja Rajan, ja Rajan. Hajde se doli, doli, nuk e kap, po lene. Alion. Pse O ndaloha? Sule. Hajde, ma gjej herë Rajan, nova. Ec para, ec e pak, Rajan, opa. Hajde, ngriu Aron, ngriu Xhen, ngriu, opa, Sule. O Deno, po se shto pion o zemra para. O Joel, o Sule, o qa luan? O iku. O Tit, Titi. Hajde Ajzi, Graciano dhe ky, Irvi. Edhe të anë. Hajde. Hajde. Enesio, ti futu në mes. Mes kusht të dali ky parë. Hajde. Hajde. Hajde, hajde. Si? Kush? Po kush? Po kush? Luj! Luj! O Mateo, Teo, Teo! Futu vet, iku Briami! Bravo, qoftë! Avash, avash, s'ka ku ikën, avash, avash! Bravo, Tjeri! Mateo, shumë mirë! Po kujdes se shove para! Ik se neni, astik, ik, iku kemi! Eneja dhe Ikerti këtu bravo! Lojtar! Gjani, gati! Bravo Gjani, loj! Loj mo, o Roni! Loj, shkoj, o Elio, Elio! Elio, Elio, popa. Dy vet, dy vet! Dhe tet mrapa, dhe tet mrapa. Bravo. Mosu. Po ika ti, ika mos u kthe, o sute. O, profe. Ika më lart. Ule. Aroni, o driblo. Opa, e gjatë! Opa, shpejt, shpejt! Opa, Stula! Bravo! Loj, Stule! Loj, Stule! Ule, ule me Deno, o Deno, hapu këviza. O Deno, këviza. Edhe një herë, ja Qelja, o Qelja, mosu. Qelja, lirohesh, Qelja, Qelja, u liru, u liru. Hapu Rajan. Aha, ha, një me një. Opa, Eli, ja ku e ke? O Dioni, është veni Elios, o Dioni. Iku Mateo! Luje! Bravo! Portieri, portieri! O, baruje, o Dioni. Fal, ku e ke vendin? Mateo, Elioni dhe Asti. Po pra, po çdo ke Elio? Luja shkurt, luja mo! Hajde, Astore! Titi! Hajde. Opa, jo Joeli. Stop, stop. Prit, prit pak, maj pak, maj. Maj se u bën 15, u profe. U bën 15, s'po dim. Jo, s'u baj, se nuk e bana ndërrim. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11 janë Po fush. nuk hyni mër burr. Më fal. Tite ky po tite, po ec. Hajde. Se e ndalova. Prit. Elion, dole. Hajde. Hajde, i kesh ti përpara. Ore, kisë ti. Maj distancën. Hajde Mateo. Hajde. Rregull. Jemi në rregull. Loj, Hajde, loj. Ja, Briami. loj, Sa ka më Dion, e Dion 1 metër pas. loj, loj. Qelja, qelja, qelja. Qelja Raja, qelja Raja, qelja Raja. Hajde, keq, shkoj. Hajde, hyri, o Stule! Bravo, Zeno. Endi. Bravo. Bravo Rajan, edhe një herë me Ike ne e para. Oj Nea, po ecë. Po Elio, Elio. Bravo zemra. Ule. Ule. Pas. O, Kristi! Afro Qelja, o Qelja, afrosh. Ja Qelja. Luj prap. Hajde Qelja, hyri, hyri godite. Bravo. Bravo, Elker. Hajde, Odin, topi, Odin, Odin, loj, loj, loj. Loj, mos. Bravo Joeli. Asore. Bravo, Nea, shkoj vet. O Aroni, Aroni, mbyllja. O Joeli shkurt. Bravo Joeli. O Dioni, ha se po gjen po ta merr nga dora. O Dioni. Po sul. Dau në lojtarin tjetër. Merë, o Sule. O Liman, merë, ikën, o Liman. Iku Sula, iku Sula. Apo Elio. Vetëm, vetëm, Anesio. vetëm. Ec, Odeno, ngriu dhe pak, Odeno. Hajde, Sule, lirohesh! Limani, hyri Limani! Bravo! Hajde, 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 o Marijan, hajde këtu, afro. Hajde. Hajde Marijan, hajde. Walker, po pse e shikoj? Shkoj prap, shkoj prap. Opa, Sule, loj, shkoj, shkoj Deno, shkoj, mo, shkoj. Shkoj prap, loj. Po Walker. Po Rajan. Aroni, Aroni, çlodhesh, Aroni, çlodhesh, hapesh. Qele, lirohesh. Pret pak, Limani. Loj, Sule. Avash, avash, me Rajan, me Rajan. Po Limani. Afrohesh. Luj! Hajde, vetëm, vetëm! Ja dorëzon Qeles! Po! Ja krau, ja krau! Hajde, Deno, hyj vetë, Deno, hyj vetë, zemra! Mirë bëre! Hajde, shkojmë, shkojmë, Melio, Dion! Luj prap! Luj prap! Hap edhe herë! Ha! Godite! Po Deno! Helio ke vini jot. Po Sule! Sule! Helio topi jot, Helio. Helio! Gjeli Astore me Aronin. Astore, 1, 2. Luaj, luaj shkurt! Hajde. Mos u, mos u. Luaj! Iku Lima! Po Deno, pse e dorëzove zemra? Vetëm lëre dali, lëre dali, lëre dali, hopa. Hopa. Nea, po Nea. Aron, grish pak. Shtyja, shtyja, Gjeli, shtyja. Ika krau tjetër. Shpostohu nga i Gjeli. Po Qele! A, luje! Bravo! Po Qele, dyta herë, ha? Ja djatha jote, Limani, mos u lodhe bro, pse? Theu prap, theu prap prapa. Po pa, hajde Zeno. Po Zeno. po, Sule ta mori. Bravo, vazhdo vet, vazhdo vet. Vazhdo. Shumë mirë, bravo. Hajde ol. Sule, me kështë ti topin. Ika ti, ika ti, ika ti ke mbro, ika ti. Ai bën gjithë atë luftë ky rri shef. E mori ai mo, e mori. Loj. Bravo, s'ka gjë. Bravo, bravo, bravo. Dhe shiko piketa, mos u fut mrena piketa. Loj, o Mrena piketa. O Liman! Luje! Bravo! Luj! Hajde, skaqa! Avash, avash, ja Deno, ja Deno, pse? Ja Deno, është bosh! Walker! Po çfarë po shefë? Ah, jo, s'kishte të shkuar. Jo, ai do të bënte lëvizjen që do të vinte. Jo, s'do të bënte. Ai do të bënte lëvizjen aty. Jepi dorën çunave. Hajde, afrohemi. Super, do të kampion, po ne. Do të çeu rravën dhe Neve do luajmë portier portier. Gola. Ja kapiteni, sa i kapiteni. Prit, prit, prit. Do më shumë gola, kapiteni. Do marrë edhe kupën kapiteni. Rrugë, oj, po lart. Tani Gjoni, e marr kupën, do vi kështu mbrapa aty. Ti ke mezi pas të dorëzon. Mos shkeni të shtunë pak më mbrapa. Do bëni një foto aty ku jeni, po do bëni foto aty. Do largoheni fillim, ha? Hajde Leon. Hajde. Bani kështu mirë. Kampiona! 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 Fal. Shëndet. Shëndet. Ju lumtë. Bravo. Na lumshin Unë unë jam Graciano Zaimi, luaj te AF Bajrami, jam mesfushor edhe ishte shumë kënaqësi të luaja me shokët e mi te Bajrami edhe më pëlqen shumë të luaj këtu. Sa i kënaqur je me trofenë që 1000%. Kujt ia kujt ia dedikoni këtë? Unë ia dedikoj familjes time dhe shokëve. Sukses. Sa i kënaqur është Bjordi me ngritjen e kësaj kupe sot në kompleksin AF Bajrami? Unë jam shumë i kënaqur sepse ne kemi zhvilluar një një kampionat shumë të bukur me emocione ku disa i kemi humbur, disa kemi barazuar, barazuar dhe shumicën e kemi fituar. A mendoni se do të vazhdoni Vit për vit këtë trofe? Po, ne ne kemi tre vite rresht që i fitojmë kampionatet edhe tani e ka radhën me 15-a. Bravo! Elion Pisha, sipas informacioneve që keni, keni qenë një golshënues gjatë gjithë sezonit. Komenti juaj? Po, kam qenë dhe jam shumë i gëzuar që kam bërë 46 gola dhe unë kam bërë gjysmën e golave të kampionatit. Dhe jam shumë i gëzuar. Është merita vetëm e Elion Pishës apo e gjithë skuadrës? E gjithë skuadrës. Po këtë vit çfarë premtoni? Si? Këtë vit çfarë premtoni? Viti që vjen, çfarë premtoni? Premtoj që do fitojmë prapë kampionatin. Suksese. Bravo. Portier Duraku keni kaluar një sezon shumë të suksesshëm, pasi në portën tuaj janë shënuar pak gola në sajë të meritës tuaj, komenti juaj. Po, ne kemi pasur një mbrojtje shumë të mirë këtë vit, merita është e gjithë mbrojtjes edhe e imja. Pasi kemi kemi hëngër vetëm 12 gola nga nga 26 ndeshje të të luajtura. Çfarë premton në të ardhmen si portier? A mendon se do jesh i perspektivës? Unë mendoj se do të jem një portier shumë i mirë dhe do të jap do të jap të mirën time për çdo ekip ku do jem. Sa ndikon në stërvitja juaj nga trajnerët? Stërvitja ndikon shumë pasi ajo më solli deri tani ku jam sot. Suksese. Devi keni qenë një sulmues i rrezikshëm për kundërshtarët, fakti flet që ti ke shënuar dhe shumë gola. Çfarë do të thoje? Në këtë Kjo kjo është hera ime e tretë që fitoj kampionatin me ekipin tonë AF Bajrami dhe e, nuk është merita vetëm e jona e lojtarëve, por është edhe merita e trajnerit që na ka mësuar të luajmë dhe falenderojmë pa masë. Mateo, po shfaqesh si golshënues te AF Bajrami. Nga vjen? Nga stërvitja Dhe nga dëshira për të luajtur. Çfarë premton Mateo në të ardhmen? Premtoj që do jap maksimumin në lojë dhe një kupë tjetër. Suksese. Asli keni qenë një mbrojtje e fuqishme, e frikshme për kundërshtarët. Çfarë do të thuash? Unë ndihem shumë mirë që kemi një mbrojtje të fortë në këtë ekip. Dhe mendoj se Vitin që vjen do të marrim një trofe tjetër. A mendoni se disiplina në ekip nga trajneri Zogu ka ndikuar në në kampionatin tuaj? Po, si Po, ka ndikuar shumë. Elket mesfusha juaj, si duket ka qenë tepër e fuqishme, që ka prodhuar dhe rezultate të mira. Çfarë do të thuash? Po, ka qenë shumë mirë. Edhe mbas këtyre ne kemi fituar dhe trofeun. Sa i kënaqur është Elgert me këtë trofe? Jam shumë. Mendoj se dhe vitin tjetër do ta fitojmë këtë trofe. Tani Zogu përfundimisht e mbyllët një kampionat tepër të suksesshëm. Në sajë të punës tate si trajner dhe modelit që ke ndjekur me këta fëmijë. Çfarë të thotë Zogu për këtë eveniment? Atëherë, ky ishte një kampionat shumë i gjatë, por edhe shumë i bukur. Ndryshe nga viti që shkoi, duke qenë se dhe këto u rritën edhe fëmijët e tjerë kanë bërë ekipe serioze, ky ishte një ndër kampionatet më të vështirë, por edhe më të bukur. Gjë të cilën nuk e kemi vënë në diskutim gjatë gjithë kampionatit, ku kemi qenë kryesues nga java e parë deri në javën e 26. Është merita totale e djemve që që vijnë stërviten çdo ditë me pasion, me përkushtim, por gjithashtu edhe e prindërve, që neve na i besojnë fëmijët, na i sjellin këtu, që ne punojmë me ta edhe të arrijmë këto suksese, të cilat janë më se të merituara. Përveç se prindërve që tashmë do t'i quaj lojtari 12 për mbështetjen e tyre që kanë dhënë për këta djem, me sa kam parë, këto e ndjekin edhe në stërvitje. A ka ndikuar pozitive mbështetja e prindërve në ecuri? Atëherë mbështetja e prindërve ka qenë maksimale në të gjitha ndeshjet ku kemi ne shkuar, jemi ndjerë sikur kemi luajtur në fushën tonë. Na kanë ndjekur deri në Prrenjas, në Gramsh, Peqin, që këto janë transferta disi më të largëta. Edhe i ftoj të na ndjekin, të na mbështesin akoma dhe më shumë sepse ne po punojmë për të ardhmen e fëmijëve të tyre, të cilët me vërtet janë shumë mrekullueshëm. Herë pas here, profesor Zogu i është shfaqur tepër i ashpër edhe në gjatë zhvillimit të ndeshjeve, sa ka ndikuar kjo në ecurinë e kampionatit? Atëherë, ashpërsia vjen në fjalë, se në, vjen për arsye sepse ato janë fëmijë dhe vetvetiu e humbin përqendrimin herë pas here. Ngritja e zërit vjen vetëm për arsye sepse ato të jenë tonus, të jenë të karikuar gjatë gjithë lojës edhe që të arrijnë dhe rezultatet, sepse siç e thash, ato vijnë, stërviten, kanë dëshirë edhe me fitoret ato kënaqen më tepër. Është një karrierë shumë e bukur si fillestar, si trajner, si djalë i ri që je, po me këtë fitim titulli, edhe që i keni dhënë kënaqësinë këtyre djemve që fituan këtë trofe, domethënë. Që është kulmi i këtij kampionati këtu, Mbasi është një akademi modeste, që do të thoja, por nga ana juaj po shfaqen talent që prodhojnë rezultate. Atëherë, ky unë pranë kësaj akademie jam afruar 3 vite më parë, edhe në të treja vitet që ne kemi marrë pjesë në kampionatin që zhvillon shoqata rajonale e Elbasanit, ne kemi dalë triumfues në tre grupmosha të ndryshme, U9, U11 dhe këtë vit me U13-ën. Puna që kemi që pun, bëjmë çdo ditë me këto fëmijë tregon edhe rezultatet në fund fare që arrijmë të dalim mbi të tjerët. Falë punës edhe seriozitetit si akademi që nga drejtuesit Lat Bajrami, Arbi, edhe bashkë me kolegët e tjerë Geroni, Eltoni që bashkëpunojmë gjithmonë në seancat tona stërvitore. A mendoni Zogu që viti tjetër do ketë pak, do korrë sukses në të këtij lloj formati? Atëherë është pak shpejt dhe larg për ta shprehur këtë gjë, por unë vjet e kam shprehur që me U13 ne do shpallemi kampion, por nëse do jemi i njëjti grup lojtarësh dhe, dhe vitin tjetër U13 do shpallet kampion për është një deklaratë shumë e nxituar, por e them me bindje sepse i njoh lojtarët, i njoh djemt, i njoh dëshirën që kanë ato për, për lojën e futbollit, edhe çdo herë që ato japin maksimumin, dallojnë gjithmonë mbi të tjerët. Edhe unë ja uroj edhe unë si operator i AF Bajramit shpreh ndjenjat e mia dhe falënderimet e mia për këto djem dhe ju uroj suksese në çdo sezon. Shumë faleminderit. Kampiona! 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 E, e, bani vend për të gjithë, kapen të gjithë për qafe, Elioni, hape rrethin, hape rrethin, hape rrethin, hape rrethin, hape rrethin, vend për të gjithë, vend për të gjithë, vend për të gjithë. Hajde. La, po ti si sove? Se ju jeni më të mirët, ju e meritoni, edhe ju uroj suksese në çdo hap ku ju do do shkoni, jo vetëm futboll, por edhe shkollë dhe mësime, edhe ke familjet e juaja. Shpresoj që dhe bashkë vazhdojmë po kështu me këto ritme që do jemi edhe vitin tjetër dhe vitet e tjera me radhë. Edhe një herë suksese të gjithëve në rrugën e bukur të futbollit. Edhe shpresojmë që nesër pas nesër të vijmë të shohim në stadium, të ndjekim me dëshirë më të madhe. Edhe të na thoni përse, po mos na harroni. Po me bileta falas normale. Morëm Do e, atë një dy tre themi të gjithë. Gati, filloj. 1 2 3 Kampiona! Bravo. Ja, mos e zini, ja, mos e zini shina në gjokë.